të dashurosh veten tënde, të dashurosh trupin tënd, ashtu siç je. Dhe ke qenë ndër të parat që i ke thënë njerëzve nuk ka rëndësi fare nëse ke përmasat e një modeli apo nëse ti je më e mbushur, nëse ti do ta shijosh feminitetin tënd, mund t'ia dalësh në çdo lloj mase. Për këtë edhe je sulmuar shumë, je masakruar. Cili ka qenë momenti i yt që ti ke kaluar nga enca e të qenurit e ndrojtur, ndoshta e pasigurt për trupin tënd, tek enca që del dhe shfaqet sot me të gjitha format e veta. Shiko, ke vuajtur ti nga dieta? Po ta mendosh sa weird është ose sa fal, për pa lidhje themi që pavarësisht se ti je mbushur t'ia dalësh, like, ne thjesht jemi siç jemi, pse duhet jemi ne të mbushur ose ose duhet jemi 19, 60, 90 apo duhet jemi të dobët për t'ia dalë? Po, në radhë të parë njëri jemi njerëz, jemi siç jemi, jemi femra, jemi të bukura, patjetër që unë jam pro, le ta mbajmë veten, të jemi, të përpiqemi të jemi healthy, por asnjëherë unë vet nuk kam kaluar dot tek ekstremet dhe nuk do ta bëja këtë gjë. Në jetën time të përditshme jam ndier gjithmonë shumë confident, me thënë të drejtën, nuk e di, ndoshta do ekzagjeroj këtë gjë dhe do kur ta shoh intervistën do them oh what the fuck, but honestly kur e shoh veten dhe këtë gjë doja sugjeroj çdo vajzë, thjesht mendoj, you know what, mendoj që vërtet jam femra më e bukur në botë. Thjesht është mirë t'ja themi vetes të, t'ja themi vetes si e bukur, i e zgjuar, t'a vlerësojmë vetën, kështu që, me thënë të drejtën, nuk kam vuajtur ndonjëherë nga vetbesimi, sigurisht ka momente që... Kur ke qenë më e vogël, them. Njerëzit të bëjnë të ndihesh sikur nuk i përket një standardi që është vendosur nga shoqëria. Sidomos në këtë industri ku je ti. Sidomos në televizion. Them të drejtën, në jetën e përditshme asnjëherë nuk jam ndier sikur, oh, mos jam e shëndosh ose jam ndier gjithmonë shumë mirë. Ndërsa në televizion, televizioni dim të gjithë që ka disa gjëra që të shton, këndet, shkëndet, po në televizion dhe nga pjesa e industrisë e kam ndier pak të presionin, like jo më larg se dje, po shifja ca TikTok-e dhe pash një po shifja një performancë në TikTok të një kolege time, e cila është super fit edhe super slim në fakt, edhe në trup, dhe ishte një këngë që dikush e kishte filmuar nga poshtë, wow, si e ka barkun kjo, dhe më thash, seriozisht, nëse thoj si e ka barkun kjo, like, humaniteti dhe njerëzit online thjesht kanë vdekur. Të rall janë njerëzit që mund të jenë perfekt, kështu që ky është imazhi. Kur vjen puna tek postime, rrjetet sociale, imazhi normalisht. E vërtet. Jo, ne të gjithë duam të nxjerrim anën tonë më të mirë. Nuk do nxjerrim një foto që jemi pa mundi, jemi të krosur. Të gjithë tregojmë anën tonë. Fakto flokët i ke tuat? Flokët i kam të mia. Se unë nuk i kam. Po ti provosh. Ai ti ke shumë fat. Ti mbaj të flokët në ver. Se unë po i mbaj tonë në ver. Po më vjen fundi tash me këtë ekstension. Në intervista i mbaj, po më garantoj që në momentin që do hiken në shtëpi do i kap top. Po se super flok. A pse ti nuk je 24 orë kështu? Jo, unë nuk jam 24 orë. Me flokët e bukur si rapan. Jo, shumë seksi. Se nuk është e prisja do jese. Un po të manifestoj një herë që ti je shumë e mirë për televizion. Faleminderit. Ta dish. Më thënë, të këtë 30-at pak më tutje, shifë e konsideroje, po ta marikestova unë, nuk të gjatë bërë.